Përshëndetje të nderuar shikues publiku joni dashur, mirë se po takohemi edhe këtë të shtunë në podcastin Luje Kaj së bashku me mua Eran. Ju që keni marrë shpërblimet, biletat, inshallah jeni kënaqë, keni kalu mirë, e përndryshe këtë javë e kemi një mësafer shumë të mirë, shumë interesant, për shkak që kem një që dikush është anku që po marrin me aktor, ata kanë let me bu hajgare sane, po kemi vendosë me sfidu pak, sa i ra dhe kemi një lojtar, një futbolist, tashmë edhe trajner në Kosovë, një krenari tjetër e këtij vendi. Sonte me ne është Kastriot Regja. Kastriot, përshëndetje dhe mirë se erdha. Përshëndetje Ermira, faleminderit shumë për ftesën edhe mirë se u gjej. Është knasi që jam këtu me juve sonte. Për ndryshë publiku në Kastrioti që 30 minuta jena uqit. Dhe jena të ullum tu që ka me bu me kesh për arsye se Kastrioti është mësu me kanë, do me thonë, gjithë mos serios, me një qëndrim, sportes, emisionet serioze, për kësaj radhe kemi vendosë me sfidu dhe me pa një anë tjetër tane, një anë ma komedi, ashtë që shie me Barceleta Kastrioti. Me tregu drejt Dhe sa je fane, se gjoj njerës pak si serios dhe kështë, po sa je fane. Po zakonisht njëve nga bojë në emisione, du të me konë serios, se zakonisht shkujmë në për emisione televizive, analiza, zakonisht ndeshjeve, apo diçka kështë tjetër, zakonisht du të më mënu ma serios, Kuptohet. edhe realisht ko shumë pak për të kesh, apo për të bo fane, edhe kër ma bojë në ftesën me ordë, Shkoj me, e thesha, qysh më do bëhë tash me ndru për jasoj gjithë serios që më po me ndru tash të vani, po do të më ndu, në? Do se publiku do të më njoft edhe një anë tjetër t'juven, jo gjithë më serios, do të me di që edhe jo keshne, edhe jo keni njarje fane, edhe jo dini Barsoleta, si e një shqiptar. Futbolistat zakonisht ka shumë momente që jem fani, se zakonisht kanë grumbullime, udhëtime, sene që ndurën gjithë më, po... Zakonisht e shpreja edhe ato që ai mujna me thonë është nështë ta ma e pështirë se sa këtu në emisionet që për thëmë edhe njëre i kena ma shumë seriuse. Okej, okay, po kështu sa je në fanin për dëshmëri, sa bën hajgara? Nështë ta ma shumë kishë. A je ma kësi tip serios, strek, që ki qef trajnime, ushtrime dhe ki jetën? Jo, me ushtruve me sene po, shumë, amo edhe normalisht, edhe ajo humorit gjatë stërvitjeve dhe këtu ndodhen edhe me të thonë drejtën, është një farë loj motivimi gjatë të stërvitjes kur në bon hajgaret në ndryshme, pasi që dijet nga rkesat jenë shumë të moja gjatë stërvitjeve dhe realisht nëse dhe seriositet gjithmonë shkon seriositet mund të shkojë në një jo efektivitet stërvitjes pasi që dihet në periudhë dhe s'ka nevojë njëri pak me ndryshu ambient apo diçka tjetër që me bë me ndryshu rrjedha e stërvitjes. Unë mendoj bile që në çdo profesion jere që nëse ka një ekip dhe persona që i bojnë me kesh, që keshin kanë dhe rezultate shumë atë mira dhe janë shumë atë fleksibel. Por realisht grupet, me thonë të vërtetën, grupet cilat kanë humor, kanë atmosferë të mirë brenda zhveshtoreve, zakonisht ato janë ekipe që kanë sukses më shumë, pasi që dihet në ajo humori i lidhë më shumë njerëzit edhe zakonisht serioziteti, ndoshta nuk e ka dhe atë efektin e mirë, ajo është një farë lirije të shprehurit më mirë të gjona që ndodhen me humor apo diçka. Po, zakonisht e puna, futbolistat janë shumë më serios, dihet pasi që kanë ngarkesa, po them edhe njerë shumë të mëdha. Kastriot, hajde tash mos më fol këtu seriozisht. Ja, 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 ja. Se po shoh që i ne prapë në rutinën tonë që shem sun emisione. Po vërtet. Po hajde më na treguni një ngjarje fani, një ngjarje interesante që të ka ndodhur, që është me kish. Ju kanë të shku dikon në trajnime apo në një emision apo dikon. Po ka rost shumë, ndoshta një ndërtu, s'po di pse ceko një u kon kur lysha në Feronikë, lë kishëm ndeshjen e fundit të mfalni me Prishtinën edhe një ndeshje shumë u kon e rëndësishme për titullin kampion. Okej. Dhe ishëm grumbullim na çun në një hotel, në Artel nëse zgabajt për përmendje emrin, dhe poshtë sollë dosma. Na kishëm e flejt notën qetë me bo, kotin e 5, kjo poshtë dy sollë dosma, muzik, kur pa nol. Edhe së mujtë me flejtë kërkush, na qunë tani një hëtë, ishëm Feroniken. Po, zësë shka ishën lasë. Po, na kishëm luen venditorët, se zunës. Edhe vendesëm e i tha, mua në kumë, gjatë dejka ura gjosht, në ndrunë emision, atë hotelin, edhe pastaj një na qunë në një hotel tjetër, të magistrolja.
kopëm për bol, magistrales, rrugat, ato të notën, kjera, zhurëm, non-stop. Edhe, ej, shumica futbolistat... Nuk dhe pas kam po për një notë. Jo, pas, pa logik pak. Shumica futbolistat të notën pa flejt. Plus ishë stres i ljojë, se një ndeshe vendoske titullin kampion. Na ndeshe kemi fitu 1-0. Po që akon e rëndësishme thuj se shumica futbolistat s'kam flejt të notën. Edhe u konë shumë interesant. Edhe s'gustu të ishë me përmen se... ishë krejt koncentrimit e loja. Mi se këshëm serizitetin e ndeshës, që kjo konë njona pej ndodhive shumë interesante që zgudzën me ndodhë. Ka posë rast edhe një rast tjetër me tregu, ishëm pat, po qatë ditë, ne e sërme më nxas, po që umë edhe ishëm këtë futbolistat, umë lasë shumë në përdhullë ma qështu, edhe diskutoj shumë qysh për lojë. Edhe pëthirëm, është me Vlanzeka, është shumë fani, është edhe shumë i bënë, është interesant edhe mënyrën që të regon, aj, pak e ashtëm, pak e nërreq, edhe bëhët shumë fani. Pëthirë, ishë më dhëmë, thamë, thirë me Vlonin të na nërreq pak disponimin, tha, hajde, peshtina, lukën pozitam, unë isha startu, sa i ishte dhe rezerve jamja, apo her, lujke, ers, lujke, që, si pështelt, edhe pëthujem, hajde, teshtina të fullin, teshtina me full për Kastriotin, për thët Alberti, u konda biqa e orbe, ja, s'kem që ashtim, heç, kur që saj, si të vend, vjen janë izve. Edhe po hi, tha hem në normën, po hi jo në normën. Edhe s'po full, kërkosh po vjen, hajde me vlan, për thirën, janë isi me full, jam full, mësat, kumi shumë kësha lujt, mërë, pa që ish me lujt, si rezervi, vala, e tha, veq i ka dhonë Kastriu, të qëtu njës të di gula, se pa e thonë, et, ullë, ato se lëm, je li dhe s'ki me futbol. E unë e një shaket nërmën, isha këtë nërmën të një që apo thëtë, s'më isha më në olë të kesh, a vëdinë edhe ata keshin edhe ja bëshin, ej, mos e nërmën, a i me neke që bëbën najgore, ata tjertë edhe peqeli hormonit të kesh, kërë më ka bo, e dita që i ato. Jo, vëllat se këtë ditë ishë. Për ndryshe me Vloni është njënë pej futbolista ma hajgore gji, ma fani, ma tëna që e nreq atmosferën, s'ko gjithë trenirat thuj se kanë qef me posë në ekipë, me dëvërtit shumë. A përse që ka futbolista fani? Me Vloni është mas shumë të që ke është skuadër. Tënat, okay. Inreq ka pak, i Livdën ka pak, me rajtë së rëmë vesh pak. Gjdo ekip ka nevoj për kësi po, njerës që amo, një amo, me da boditë një po, minut. Po, amo për një me është, për një me u konë në njerë që nga ka disponu, nga shta kërë okay. Kemë në po stresin matë malë, të ka full në fjollë, diçka që shtu të nësene, ta ka bo interesant këtë stërvitjen. Kë ka që të një barcelit? E thjesht, pse laptopi me kom prodhem shqiptarë? Sepse nëzijet shpajt. A nëzijet të shpajt Kastriat? Sështë, jo, sështë që nëzijet në shpajt. Në ashtë të nëjherë po, po jo, jo. Tash po shë, kërë, tash që për shë që jakum njësë me trener, në ashtë të ka nëjherë ma shumë, aso jem kom futbolist, sështë që... Po, për ndryshë të ndërruar shikus, edhe pse din publiku që Kastriotin e kemi pas lojtar, po përshka këtë disa lëndimeve, kësha do është e pak me tregu qëtë pjesë, me qenë se, e kemi emisioni luje kash, po me qenë se në dëgjova pra pasken qëtë pjesë, kësha do është me përdur pak si një loj motivimi për tjetë, për lojtar të ri, për trinë që dojmë vëshme me ndjek një karrierë si shikete. Futbolistat që tash me tregu një sen, futbolistat që paguen në përbut shumë, paguen se jenë shumë karakter i furt. Edhe së mund është me konë mu bo futbolist pa konë karakter, pa po sfida gjatë jetës, pa të bo me hile që thujnë anë atë dikosh, apo këptan, dhëtë me posat atë karakterin tënë që zdhëtë mu dërzu kërë. Edhe ko sfida, normali është ljodhje, stërvitje, gjitha. Unë e për veti këm posë, ku në fundit këm posë shumë lëndime dhe njëma për arsye që këmë vendus mos me lujt më futbol edhe pse këmë posë në ashta mundësi, mos të kësha posë të lëndime, u konë përshka këtyne lëndime. Po trajnar të është mirë, a? Po, mirë. Nuk është keqë, për gjithësi është mirë, ma mirë. Oke, apo këndë një momente interesant atë me kesh, mu gjithë mua më interesant pjesë me kesh. Veç me kesh. Të pjesë të tjera majna lodhë. Po, seriositet, a? Po, seriositet, ato i kena të në undë, po diçka me kesh, diçka interesant. Me kesh. Ose që pëndodhë me këta lojtarë të rina i sanë. Me kesh. Ko bërë shumë, po së tasha dhe për momente së shqe për më kujtuun, se ko shumë sanë sfida më futbolë. Ko shumë sane, po për më minë së përdisë. Ajde, të kujtoj, shte di shkam për ledzaj një komand që mërë të majrë shumë e kishë. Êshtë një faqë e manjak të modës në Facebook, edhe shosë shpesh komentoj njerëzit ato, edhe pyt një onë, dhe manjak që kam kështë të preferu që me i blet fejumës për ditë lindje. Edhe ja bë një onë, a i shumë e lepë, shka ju blet kri që i kam tjera, blet edhe kësë.
që në si Barcelesë, po du më ta të regu një ditë në stërvitin një djollë që ato e diskutëshin edhe ero muhabete që të qysh ishë në taku një djollë me një qik pahira, e qika i ka shku ati djollit, edhe e abon një aji sanet plët, sanet full, punë të mirë, por e po edhe e diskutun, tha, qështu i kishkru gabim ati djolli dhe peqatoj e njëftu ta shenë në lidhe. Pa qëfar gabim e tha, pëse së më shkru i ti mu gabim, pa shkru i ti ati me pare shumë. E po më lidhe që keme Barcelet, pëse së më shkru mu gabim. Ja, këtu gabim s'ka. Po, këtu gabim s'ka, po e ka dit, tha, le e këtu furë, tha, mu më smishet. E tani mu kujtu që kësi. Që ke shumë e mirë, që ke shumë e mirë, do më thonë ta folëm atë pjesën sa më najtë. Ja, a denë këtë Barceletën me profesora që kanë vendosë me ullëtu jashtë vendet? Ja, të regonë asë në semi një në Barceletën, të regonë. O, zëtë për një nga krenari që ma në vëndë për imbojmë. Ma, ma. Për imbojmë manë. Vendosin disa profesora me ullëtu edhe për jashtë vendet. Edhe ku shkojnë në aeroport, hypje në aeroplan, aeroplan ishë shumë i mitë, dekori dhe me thonë shumë nivell ato, dhe këta fillojnë me thonë aty në stewardesa, bravo, sa bukur, a dena, ne, këne. Edhe ju thët një një thët, po, thët, jo, bravo, thët juve, thët se nëzansat e juve, thët e kam bo qëta aeroplanet, dhe të bojnë këta torë, krejtë me dalë prej aeroplanet, a blenë që me dhe me këte për dëpë nëzansat, edhe vish një një rënë. Edhe ja bën një stewardess thot halal të kofë, ta din se krejt e këm veç të undalje këtu me najti, thot kë profesore. Thot në kofë që nështë ta nëzohan sa të mi, kjo as me dhezë nuk dhezë. Kjo është shumë dëpë. Do me thonë që qa është dëpë. Nëjse kjo është një metaforë se për ndrysh në kemë profesore shumë të mirë, nëzohan sa të mirë. Po është që ta thamë dhe një Barcelisë, se ta është të më shkej menja. Jënë konë në... Jënë lidhë burrat në përruda, edhe tonë të najtë ato të diskutu, që ishë dikosht si tutët gruz, dikosht si tutët, edhe kanë diskutu, kanë thonë, ka bolaf kushë që nuk i tutët gruz, le të rënullën, edhe krejtë ata të i këqyrë njoni tjetërën, po që u e tha njoni, po që u e tha tjetëri, edhe një tjetër, edhe u qunë vesh njoni me që ato. Edhe të thapja pebojnë ata njoni tjetërin të ekshyrë, pëse qa u bo që u qunë, edhe ajtë, ati për thunë, bravo, se vesh të burë me të ule, që shpa gudzani a boni ata, kështë të o, ju, tha që s'po du për qu, po tha kom, s'po më imi qu për shkak se për me në amin e grus, tutu të laj ma shumë, tutu, do me dhona i tutën matë modë, si kam punu kom, më qu si për me në amin e grus, edhe... Shumë e mirë, definitivisht shumë e mirë, ama se shpesh për një qëto të komentu njerë, si ta minon që për një mekëm tutën grave. E jo, për qëfar veq i mashtruin që ashtu kështë pjo tutë, ma. Me dhe mekë. Va, ma, nëse si tutët kështë. Respekt, a, se këtu tutë s'ko. Respekt. Hajde, Kastriot, diçka interesant, diçka fanim. Hajde se nuk është letë me dalë në televizion, me mbajtë qëndrim ato, dhe me thonë, du të me të regu një pjesë tjetër tane. Ka posë shumë momente, po s'pedi sa ka posë momente në udhëtime zakonisht. Gjithmonë udhëtime janë më të mira. Po, është ka raste shumë. S'pedi sa... Ishëm një herë qështu jashtë, mas një ndeshe, lyshëm në Evropë, edhe mas një ndeshe po vendosë me dollë kredë jemë të në diskoteka, po ku duenë me shku, këshin shkru dikush me naj femën, edhe si të ishe futbolist, me nëzëspritëshin me dollë femën atë. Po, që shumë, me nëzëspritëshin atë, ja. Edhe shkum, ishëm dru tani, si shumë mund të isha zyrtare, ishëm dru, këtë të isha kështu, edhe po shkujmë një farë po dru me një herë, njënë me një shoktemin, e pa ishëm një dy shok tjerë. Ishin njëftu ato qika, një dy qika fëllëshin me tu, edhe na të shku, ata na kam po ma herët. Edhe po vjena, po përdoj me shku mu afru ofër, edhe po na shkru ishin në telefon, mos na fëllëni se si jem të Kosovës, si jem ashtu, të i rejt ato, e të kojë tjene, si jem të Kosovës, mës na fëllëni, se përse të ishin me di që jenë këtu, se të ishin po lejmruin anaj sen, si jena me juve, mës na fëllëni, na shkëshin njate, po mi aprish pun tjene. Dhe, gona i tre bilja ja ka ndalë, ja ka mbu për vete, që shka me të punë. Me të kalëzu direjt, ashtë futbolistat, ko, normal, lidhen shumë, ko shumë me femna, po jashtë, kur delëshin, së rëshë shumë mirë. Po, ne se këtat pa martumë, se këtat martumë të rëshin mirë. E, oke, që se këtë bëbindo në api grave. Mirë, misë, zdi që akëm të gju që si jam fërë të rahatë që futbolistat, a? Ja. A, pëse po të kishët, bro, Kastriot? Po më kishët. Ja, në ratë që të ratë. Ishala,
Edhe pse ti sa po ma pranove para 2 minuta që si ti për të Po, rahatshëm, veç hajt. Kur janë kom beçor, kur janë beçor, gjithçka. Po të shiko ahi, a? Po, po, po. Jo, e që shiko ahi, e menaj futbolist, një futbolist me 2 qika. Po jo, me kom beç me 2... E menaj një qik me 2 djem? Kishe thonë, a? Kishe Koplat, jo me një me 2 djem, po me 3-4 ko. Ma, ma. Po, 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 po. Ja, dhe djem ko që rrinë me një, që veç me dy, kisha thonë ko që rrinë me ma shumë. Mi se veç po bëjmi pak hajgare, se po këmë qefë mu shliru të i kastrëtë dhe mu nisin shpen rrallët parë se kryesore e këti emisionit është veç mu një rahat. Dhe me thonë me folë shlirë, me kish edhe me ba publikun me kish edhe ta fanca që ty të ndjekin, se unë e di që kini audiencë shumë të madhe, po së po kom qenë me pa ta veshanën serioze të anë, po me pa dhe një pjesë tjetër të kastriotet. Mi që të ku ka një lajmë, ishko një lajmë, qeveria jep detaj lidhur me shtjesat prej 100 euro për studentët. Edhe një unë në koment. Unë e komorë. Apo? Po se kërëm konë student ka kopë. Mira të kanë kry punë, a di që a kemë kanë me to. Kanë kry punë, ku di, si këmë këshirë. Së më kujtuve që a këmë bo. Po thu që një qënë euro për ty kur gja, a? Jo, jo, ja. Jena mos se këmë ditë kur në kanë hije, kur në kanë dollë në gjërë logari. Ok, ok. Edhe i komenton një anë, dhe po 50 euro mu më kanë shku në naft, gjdo dit bankomat me këshyra kanë dollë a i jo. Që në atë përparme në gjdo dit u shku të bankomate, kësë ka dollë në plus kur gja. Ka sërët mirë me disune? Po, falim dhe. E, që kjo, dhe më dhe tha, e, ju për vrisë, ja ka njësë është me të kujtu në gjarë, e më bartë së djetë, a se pas ke fort problem. Ka pak, po. Apo më do këtë vëshpo më doni me lujtë këtë roli? Jo, së shtaja se, kështu zakonisht në ambient jashtë jam i hopën, po, apo kuptan, kër të dheqë bashkë për diçka, s'mundësh dhe nashtë ta me ndërru ato. Në bashkë kur të tregojnë ma që ta diçka s'të kujtohet. Po t'i bashkë në theme në, zdisha s'ka mja mojtë, se ka njëherë ko shumë. Po, ko shumë sene që ndodhën. Zdhen ku mu ka, pa, është. Po, mirë, na kena kretë moment të kështo që kishë, me sene, po, e ke po momentet ma të cikleqme, jenë ato kur të kishët e që zduhet me kishë. Qaj është momenti ma i rani, do me thonë s'mun është më nani, dhe që të do me thonë e qënë zotin i fakt kishme, që zotin e rebot. A kiti që se momenta? Ko momenta ka ndodhë në herë. S'ka bo me kish? Po, s'ka bo me kish, e na pas shkun të pome, shumë futbolera që shkëm. Më duke t'i të pome i kena që të... Po, po, së di të fatë shumë, dhe shumë futbolera shumë më të pome, s'më shumë më nani, këtë krytë dhe pushtë. Më i shumë mënojë të kesh, qa si kletë. E pëse për qka ke rastë. Po se ti se a ke po për bashkë kur vjenë qështë me kesh, mos me kesh, me konë se vjenë së bërë. Vesh me të këshyrë dikosh nuk bërë. Qa është, që ta është në emisionin e një emision, bënë është asë shumë atë para dy mujve, ishëm në OTV, edhe fëllëshën ata për bolë edhe na, u të shumë knina me kesh, ja që të ja bëjshë me duar knina regjisë, mësë më na qitë neve, që ashtë shumë që na u kesh, ke mua, si më të pullë, u konë në fisnik papuqi. Okay. Bile pak është në video, është pak të kesh, po së më shumë unollë të kesh. E pëse, për qka është për arsye? Po nuk e di, di shka një arsye, së më shumë unollë të kesh, në sëta, bile me e kom bo screen recorder këto, momente që ato që po thu cikletshme, së më shumë unollë me kesh. O zot, a e zja praktikon atë metodë në mikëshyrë thajt kur të kesh, shumë, pa, se dhe me thonë s'kishë shka me bu tjetëra i ma. Qashtë. E problemin e kisha që mas kë shansë me shku edhe një herë se vike te për sikleta është. Atëherë të kasërët deri sa të mendojshë të një barcoletës në një gjarje fani, unë për shfridzoj rasim i falenderu sponsor të anë, fillim e shtë agencionin Bendi Raisen, butikun Agnesa B, duar të arta të vajzave të salonit Magic Beauty Salon të cila gjithmonë për kujdesen për duken time dhe për dhurata të personalizuara dhe shumë gjëra të tjera ju e dini që mundeni më u orientu drejt print fokuset. Kastriat? Në Barcelet. Se për shumë, po më do kështë për pritet me të regu. Ja, në Barcelet. Së për pritet e të me në shumë. Në Barcelet, po du me thonë Boba dhe Ibiri. Në zonës, e ko Boba në djollin e vend shkullë dhe ingel vitin e parë. Në vetë ingel edhe vitin tjetër pra po dënë me ingel. Edhe ingel apet edhe vitin tjetër që për thët edhe si vjetë. Ngelë, së është gojë. Vitin tjetër du me të posë me kalu me kotëshe. E thëtë, jo, Bob, me kotëshe, po me peshe. Ja, bëndë, Bob, a i vetë, qysh po bëha i gore ti me mua? Po, jo, be, Bob, po ti vetë janë i se me bëha i gore. Që kja në është ta...
Se kisha s'kam shonca. Mi që pas ka guzon me n'ku zbopën. Këj podcast definitivisht gjithmonë thëmë shushu që eksiston se po knoshna tuk ish për lagzona, për largona, për gjithdo mendimi tjetër edhe definitivisht kësha dosh me përfundu, po realisht jemi vështu se fundit këti emisione. Sa e pas këtë nevojshme me marrë pjesë në formatet e tila? Me thonë drejten, kam shumë kësha pos qef me marrë pjesë vazhdimisht në për emisione që në arë këtu se fani, okay. Se nështë realisht kjo që bojna na o shumë ma serioz edhe sështë që të pëlqene, abidin mm-hmm. gjithë ki qef, mm-hmm. diçka me një ma ndryshe, po unë okay. me dërtit shumë mirë po kaloj me këto dhe shumë mirë kalova drejtash, diçka ma ndryshe që të bënë mundin ashtë edhe ma mirë, shpresoj që misën situatat që dolin pas, mirë, po. Kishta ma me shpirt, kështë, po, shpresoj që dolin mirë këtu, s'pë di, ja, për dëzim. Nuk gjyshoj, për që dolin mirë, po. Kjo nuk vihet në gjyshëm as pak, por është mirë, do me thonë, rëndësi e imi është kur ishë mësafir të knaqë edhe të e shiju është ma pak se publiku jonë është fantastik edhe është gjithmonë besnik ndaj emisionëm tonë akështu që meritojnë mi bo me kesh e me gjese jemi në fond për përbjutëm e najgjari interesante ju të ndëruar shikus vazhdoni, komentoni, tregoni barcelitet e juve që i deni ma fani ma interesante e na në emisionin e radhës i ledzojmë të gjitha edhe vëshbilena i ledzojmë punën ala ma shumë me thonë një gjari interesante hajde të tregoj një gjari interesante është futbol ishim premia, ishim best pes të dujtë okay. futbol dhe lushim finale kunder lopet edhe shkum atje njëmi për ato të klubit, për shkum për premia, në një natë, se në zakon e shkum grumbullime, që unë karantina, edhe shkum edhe për na vjenaj, për na folë, së njësër nëse fitojnë a kena premia, shkrujti sa, për dani na, sa të thushte, shkrujti 4.000. Pa, mas ljoj, dha me një herë i merë, shkum ljoj të fitum më për nola, për fat mirë, shkum mas ljoj e na dha ka një mirë, shtatë që dha, e të dvish u konë një nga dhe kjo pej një gjoreve interesante. Bëni shpesh kësi baste? Jo, zakonisht, jo, kësë u konë fani, kjo u konë për një me. Okay. A na fulli ka 4.000, a dha ka 1.700. Po një që nuk ka bo fani, zakon, se i pas ki marë parët, pas ki kishë. Ja, 1.700 me morëm, ka 1.700, <Do me thon. laughs> ka 2.300 smëjtë me morë. Kusë po qionë që se mu lidhë, o vëllon. Premia? Po, veç dhëtë me nga shumë. Me vrapu në pushë. Mirë, Kastriot, tash veç jemi në fund të këti emisioni, unë sinqeresht u knaqa, ja i zakonisht shumë, më vjen shumë mirë që na i tregove një anë tjetër tane, vazhdo me tregu pjesë të tila tua. Me në edhe në herë tjetër. Po se na kemi mi u thirë po. Prapë, se emision kemi di sa asë gjatë, kështë po. Që të jemë së Barceleta, orë tjetër marë maj përgatit. Së të ngele. Që shë ka thonë për djali që spjegove. Sinqeresht, ka sërët ishte shumë knaci. Falim diri shumë prej teje dhe uroj që të kemi prapë në emision. Falim diri shumë, ka knaci jashtë e jamja edhe me dërtetë ndiva mirë këtë me juve. Falim diri shumë që më keni ftu. Atëherë të nduruar shikues, kjo ishte emisioni kësa jave. Uroj që t'jeni knaqë, t'keni kesh e na kisma do shihemi prap javën tjetër me shumë surprizat e tjera, ju vazhdojni gjithmonë që ndroni me ne, tregoni barcelitat e juve, e natën e mirë, vikend të mirë, shiheme.